Autorët përmes veprave të tyre sillen në fokus të lexuesit histori, personazhe nga më të ndryshme, ndjesi, emocione që përjetohen vetëm me zeza në të bardhë. Dhe ajo sot kam për t'ju rrëfyer historinë më të bukur dhe më të veçantë, historinë tonë, të klasës së 12D, vetë historinë time. Ishte një ditë me diell. Nuk kishte shi. Asëre, domethënë. Ishte një pasqyrim, një të ardhme të ndritur që i priste këta vogëlush. Pra shpejt, se ka punë. Luftrave të përgjakshme, ndeshjeve të magjishme, fitore dhe humbje historike, jeta vazhdon. Kjo që po shikoni tani është ora e leximit, ku ne supozoj të zgjeronim horizontet tona, të mësonim gjëra të reja, të njihnim botë të reja, se në fund të fundit për veten tonë kemi. Por, nuk bëhe kompromis me gjumin. Before the morning sun when life was lonely, once I was 20 years old. Por kjo nuk të zgjasë shumë. Diku andi larg, një rrezik i kanosi kësaj lumturie. Ndërkohë, kemi mbaruar të gjithë librin. I always knew this day would come. We'd be standing one by one with our future in our hands. So many dreams, so many plans. I always knew after all these. Duket se çdo fillim e ka një mbarim. Çdo rrugtim e ka një fund. Por ne jemi si teta të një kitare që luan melodinë e saj në këtë pranverë.